ndodh që ka ju që tash du me thonë që s'ka me pos sfida në vazhdim tjetër. Sfidat janë prezente gjithmonë, sidomos me një person kur ta kish me na i nevojnë shpe, sfidat gjithmonë janë jeta o sfidu sa ashtu si do qoftë që të është, po ka qenë sfida në shkolteles, në qoftë sfidat si i ke emrën që më ka thonë që ila nuk e ka vendin këto, ila e ka vendin të shkolla speciale, kështu që une ju ktheva me shumë arrogant që ila e ka vendin këtu, nuk e ka të shkolla speciale. Ila ka pokon me gjithë fëmijët bashkë këtu, qëtë shkollë, qëtë klasë, qëtë bankë. Edhe këna diskutu, edhe ila ka vazhdu shkollën, po asë njerë tjetër problem s'kemi pas. Shokët, shoqet, mësim dënësit kanë qenë jash zakonisht për krasë të ilës, për qëto sfit, për qëto mësim, për qëto sen, i ka pas ofër. Nuk është keq, mirë është, zbon mua në ku, edhe zbon të mirat mja u përkujt, po edhe të këqia që të mund të mi treku. Në vjen keq, po aja më ka vro shumë. Po përveç të rastit, a ka pos në rast tjetër, qoftë drejt Eles ose të do kusht tjetër, pasi që të veqia dhe aktivistët, tash do më ndështë Elat ka shty, më morë ma shumë me këta, do më në personat e prej për me down. A këndë gjuë se a konë të Elat në do një rast tjetër? Nuk ko, së mu i me thonë të Elat nështë janë ato shikimet për para Elat. Në qytetë kërka dole, kanë këshur me na i farë shikimi, po jo, tash të jenë mësu, besonë zotë që sërë delë në qytet e ila vetë, ose me mu që shkom puna, po dikon tjetër, krejtë e përshëndetin, edhe ashtu, edhe në knoqe dhe ila, se është shumë e knashtë kur t'ishe përshëndetje të njerëzve, apo në kerë, apo në rrugë. Po valoj edhe për këta janë shumë të ndishëm, që se i ke që trajtojnë, apo një i njërin shikimit, sincerisht, shumë e ndjenjë, edhe është shumë keq, po, besoj që ja, kanë mu vidisu njerëzit prap, halo, mësë mi posë edhe ato ignorantët, apo shikimet, apo fjallët, apo, së po di, këtu janë gjithmonë, jo veç të na, gjithkon bot janë, bullizmi është. Shpresoj që sa ma shpejt, ashtu që të edhe ti me u vedisu edhe me konë, halo ma të hopër së që jemi. Jam të vedisu edhe jam shumë e këfalinderu se dhe shumë e knaqët, që janë njerëzit të vedisu krasimin me vite tjera për porat, të ashtë janë të më rekullu shumë, prejsum halo, më rekullia ma të mira. Ila, am të regonë që ka pretë për i tardhmes? Sola emre dhe zote, më bo, astin të më bo, më edhe mëth, në qafë, në ola edhe punë.